Ekipet e Akademisë Vllaznisë kanë vijuar me rezultatet e tyre pozitive edhe në ndeshjet e javës së dytë të kampionatit. Sipas kalendarit, të dyja këto ekipe për të dytën javresh kanë qenë udhëtuese këtë herë në kryeqytet ku janë përballur me ekipet e Partizanit. Spikat fitoria Vllaznia u 17 me rezultatin e thell 4-0, çka bën që ky ekip të kryesoj me merit kampionatin. Nga ana tjetër, Vllaznia u 19 nuk ka shkuar më shumë se sa barazim 0-0 ndaj të Kuçëve. Ndeshja e 17 vjeçareve është vërtet për t'u vlerësuar. Donë se luanin jashtë fushës së tyre, djemë të drejtuar nga trajnerët Lika Gjahysa, kanë treguar një formë shumë të mirë sportive. Rezultati është bllokuar nga sulmuesi Kulla që ka shënuar shumë shpejt, ndërkohë që pak minuta më vonë do të vinte edhe goli i dytë, këtë herë me autor Buriçin. Pjesa parë e ndeshjes do të mbyllej me fitoren e futbollistëve Shkodran me shifra 2-0. Në të dytën pritej një rritje e presionit nga skuadra Partizanit, por në fakt dominuese në fushë është vetëm Vllaznia. Ajo do të shënonte edhe golin e tretë me anë të Kullës sërish dhe pak më vonë, edhe një tjetër me anë të mbrojtjes Sitlekaj, duke kompletuar kështu fitoren e thellë 4-0 ndaj skuadrës së Kuçëve. Pas javës së dytë të kampionatit, Vllaznia u 17, u lehëq renditjen me pikë të plota 6 dhe me golavarazhin 6-0. Ndërkohë 19 vjeçarët Shkodran nuk kanë patur të njëjtin sukses. Ata nuk kanë marrë më shumë se një barazim 0-0 ndaj moshatarëve të tyre të Partizanit. Ndeshja ka patur rastet e veta, por asnjëri ekip nuk ka arritur të shënojë, duke bërë kështu që në fund të saj të ndajnë nga një pikë.